të nderuar televizionistë të dashur, më prishni një akuta kompërse një emisioni besimi i krishter ortodoks. Në këtë emision së bashku me ju duhet flasë për një të kremte të madhe që në krishter ortodoks e kujtojmë në muajnë shtator dhe më konkretisht në datën 14 shtatorit që është dita e lartësimit të kryqit. Por, ku e gjenë kisha në ortodokse faktet historike në lidhje me këtë të kremte? Më themi se në këtë të kremte në kujtojmë dy ngjarje të mëdha historike që janë për te historisë, sepse ato i përkasin të gjithë korave. Por, le të filloj me ngjarjen e parë. Tim që mbas kryqëzimit të Krishtit nga autoritetet romake i përfaqësohen nga Pilati, po ashtu me miratimin dhe kërkesën e judejve që përfaqësoheshin nga Kajfa dhe Ana dhe antarët e Sinedrit, dhe të gjithë ata që ishin kundër Krishtit, armiqtë e tij u interesuan që të zhduknin dhe faktet historike të kryqëzimit të tij. Pra, ata u përpoqën që mbasi Krishti zbriti nga kryqi dhe varrosën, atëherë të tre kryqet i morën dhe i hodhën poshtë kodrës së Golgothas. Dhe aty thuhet që judejnë të hidhin plerat për shekuj, dersa u zhduk çdo gjurmë. Por më vonë, dim që perandori romak Adriani, për të zhduku çdo gjurmë që në atë vënd ishte kryzuar Krishti, a i ndërtoj një tempull kushtuar Afroditës ose Venusit. Kështu kaluan shekuj dhe gjurmët e vëndit ku ishte kryzuar Krishti, po thuaj se ishin zhdukur. Por dim që në shekullin e 4, u shfaq një komandant i spikatur në ushtrinë romake, Konstantini i Madh, i cili shkoi të pushtoj Romën. Dhe një natë përpara se të pushtonte Romën, ai pa një vegim, ai pa një kryq në qiell dhe me shkronja greke që thoshte: me këtë shenjë ti do fitosh. Madje na thuhet se Konstantini i Madh natën pa dhe një ëndër, pra nga Zoti Jezu Krisht, i cili i tha se nëse ti do të bësh shenjën e kryqit në flamurët e ushtrisë tënde dhe në pasmorët dhe mburojat e ushtarëve, atëherë ti ke për ta fituar, ke për ta pushtuar Romën. Dhe në betejën vendimtare të Milviut, më 28 tetor të vitit 312, Konstantini i Madh, i cili nuk ishte dhe në një ushtri shumë të madhe, me fuqinë e kryqit të Krishtit, ai arriti të pushtojë Romën dhe të shpallet perandor në Romë. Në shëmjenjoje, Konstantini i Madh e mbushi gjithë Romën me shenjën e kryqit, madje u ngri dhe një statuje kushtuar perandorit të ri duke mbajtur shenjën e kryqit dhe Shu Konstantini i Madh filloi të besojë në Krishtin, në Zotin e të krishterëve. Në shenjë nderimi ndaj kryqit ai hoqi dhe dënimin me vdekje në kryq, ishte një dënim i rëndomt për autoritetet romake dhe dim që në indiktin e Milanit ai hoqi dhe ndaloi të gjitha saksionet kundër të krishterëve, ktheu pronët e tyre dhe e lejoi fenë krishtere që ishte një fe e përsekutuar që nga koha e Neronit për gati 3 shekuj, një fe zyrtare në perandorinë romake. Dhe kështu filloi të marrë frymë kisha e krishterë dhe dal nga dal filluan të ndërtoheshin tempujt e parë kushtuar besimin në Isu Krishtin. Por, na thuhet që Konstantini i Madh kishe një dëshirë të madhe të gjente dhe kryqin e Krishtit. Kishe shumë legjenda për atë, kështu që ai dërgoj nënën e ti, Shën Elena, në moshë shumë të thyrë, gati 80 vjeçare, e bërë një ultim të lodhshëm dhe të gjatë dhe në Jeruzalem që të gjente kryqin e Krishtit. Si pas gojlënave, u drejtuan drejt kodrës së Golgothas, por si shtam kishin kaluar shekujt, erozioni kishte bërë të vetën, ishin mbuluar me dhe dhe me inerte prej shekuj vendi ku kishin rënë kryqit, kështu që u filluan gërmimet. Dhe gërmuan për disa kohë dhe nuk gjetën asgjë, madje dhe u dëshpëruan, por Shën Elena u lut dhe një dritë u shfaq dhe kjo i dha një shenjë nga Perëndia dhe një kurajo që ata të vazhdonin gërmimet. Dhe mbasi gërmuan, gjetën edhe gozhdët ku ishte kryzuar Krishti, por gjetën edhe tre kryqe. Çështja është se nuk di se kush ishte kryqi i Krishtit, sepse mungonte tabela që ishte vendosur mbi kryqin e Krishtit, dhe atëherë nuk dinin kush ishte kryqi i Krishtit dhe dy kryqet e tjera që ishin të kusarve.
Por dilema u zgjidh sepse patriarku i Jeruzalemit i asaj kohe Makariu i ndihmuar nga Perëndia bëri këto shenja ose kërkoi këto shenja nga Perëndia. E para shenjë që u dha ishte se në vendi ku ishte kryqi i Krishtit doli Borzilok, një bimë e veçantë që ne të krishterët ortodokse e përdorim në shërbesat tona fetare, sidomos në ditën e lartësimit të kryqit dhe në bekimin e ujrave dhe në spërkatin e shtëpive, dhe Borzilogu zëvendësoi isopin e dhjatës vjetër. Shenja e dytë që u dha ishte se në atë moment kaloi një kortesh që mbante një të vdekur dhe Shën Makario, patriarku i Jeruzalemit, tha, të marrim të vdekur të avendosim në tre kryqe. Në atë kryqe që a i do njallet, a i do jetë kryqi i Krishtit. Dhe vërtet, kur e vendosin të vdekur në një kryqe, a i unë gjallë. Kjo ishte shënja tjetër se a i kryqe ishte kryqi i Krishtit. Shënja e tretë ishte shërimi një grua me një sëmundje të pashërueshme e cila mbasi ushtri në tre kryqet, në kryqin që u shërua ishte kryqi i Krishtit. Pra, to tre shenja, dalja e Borzilokut, ngjallja e të vdekur dhe shërimi i një të sëmure, ishin shenjat që u dhanë që vërtet a ishte kryqi i Krishtit. Atë Shën Makario, patriarku i Jeruzalemit, e mori kryqin, e lartësoi dhe entroi në kishën katedrale të Jeruzalemit dhe atje e ngjiti në Avon. Avoni është vendi ku predikohet, ku flitet fjala e Zotit. Dhe të gjithë njerëzit filluan të bien në gjunjë dhe të thonë në mënyrë të pavetdijshme mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Kjo është edhe tradita që kemi në kishën tonë ortodokse ku në ditën e lartësimit të kryqit, prifti, siç do flasim më vonë, nxjerr kryqin dhe gjithë populli bie në gjunjë dhe thotë mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Ngjarja e dytë që neve kujtojmë në të kremten e lartësimit të kryqit, përsëri ka lidhje me kryqin. Por, dim se në shekullin e 6, mbasi Jeruzalemitët, pra krishterët e Jeruzalemit, kishte rënë në mëkate, atëherë Zoti Krisht lejoi që Jeruzalemi të pushtohet nga persët. Dhe dim që mbasi ata pushtuan Jeruzalemin, bën masakra ndyshe, por morën edhe kryqin e Krishtit i cilin në atë kohë ishte i veshur me argjend dhe e morën si trofe fitore në Persi. Trishtimi u parap në gjithë krishterimin dhe veçarisht në perandorin e lindjes, perandorin romake të lindjes ose si quhet perandoria bizantine, sepse hiku shenja e fitores, hiku arma e fitores nga perandoria. Dhe në vitin 628, perandori i devotshëm dhe besimtar Irakliu i hapi luftë Persisë dhe mbasi e mundi mbretin Xerxesin, e mori përsëri kryqin e Krishtit dhe në mënyrë triumfale e çoi në qytetin Jeruzalemit. Tradita thotë se perandori Irakli donte që ta çonte kryqin vetë në kishën katedrale. Por ai u përpoq ta ngrinte kryqin dhe nuk e ngritë dot. Ai u dhurua sepse mendoi se Perëndia e shikonte si të padenjë. Po dikush që ishte aty afër i tha: "O mbret, ai që ngriti këtë kryq në Golgotha ishte me kuror me gjëmba, me rrobë të lyer me gjak dhe i zbathur, kurse ti o mbret je me kuror të artë, me rroba të ndriçme, me këpucë të shtrenjta. Prandaj nuk e ngret dot kryqin." Atëre perandori hoqi sakun mbretërore, mitrën mbretërore dhe këpucët e tij të shtrenjta dhe ashtu zbatur vetëm me rrobën e brëndshme e ngriti kryqin dhe e çoi deri në Golgotha. Këto dy ngjarje bashkohen në ditën e lartësimit të kryqit dhe ka kisha u vendos që kjo ditë jetë dita e lartësimit të kryqit dhe tjetë dita e perandorisë romake ose e gjithë mbretërisë romake të lindjes, pra perandorisë bizantine. Dhe u bën një fest kombëtare dhe në shenjë nderimi, kryqi u vendos në të gjithë perandorinë e krishterë të lindjes dhe kryqi ishte stema e perandorisë bizantine. Të dashur më Krishtin, kisha në ortodokse në këtë ditë, më 14 shtatorin mblidhet dhe ajo lartëson kryqin duke e konsideruar lartësimin e kryqit jo thjesht një ngjarje historike, por universale dhe për ajo na jep dhe kuptimin e kësaj dite që thash nuk është vetëm historike. Sepse fuqia e kryqit të Krishtit shtrihet në çdo pjesë të universit dhe sjell shpëtim në të dhe përqafon të tërë krijesën që krijoi Zoti, e cila për shkak të mëkatit të Adamit dhe Evës ran në kocë. Por
Me kryqëzimin e Krishtit u shlye mëkati së gjyshor dhe mëkatet personale dhe kështu kryqi i Krishtit shpëtoi jo vetëm natyrën njerëzore, por gjithë krijimin, gjithë universin. Prandaj ne, si thot apostulli Pavli, presim një qiell të ri dhe një tokë të re. Do me thënë, gjithë krijesa, thot ai, lëngon për të për duke pritur ardhin e bijve të Perëndis, pra ngjalljen e të vdekurve, për në krijimin e ri. Dhe kështu, lartësimi i kryqit është jo vetëm për shëntërimin e besimtarve, por dhe për të gjithë krijesën. Në datën 14 të shtatorit, në kishë, në ungjillin e mëngjesit, lexohet ungjilli sipas Ioanit, kapitulli 12, vargjet 23-36. Dhe në ungjillin e mëngjesit na duket sikur ungjilli nuk ka lidhje me lartësimin e kryqit, por pavarësisht se ky ungjill është një fjalim që ndjek darkën e fundit, aty përsëri kemi shenjat e kryqëzimit. Vetë Zoti Krishtot, ora ka ardhur që biri njeriu të lavdërohet, dhe ku do lavdëroj biri njeriu vetë se duke u lartësuar në kryq. Dhe po ashtu vetë Zoti thoshte këtë frazë: në qovë se unë shkoj, ju nuk mund të ndishtni tani, por ju do të më ndishtni mua më pas. Dhe vërtet, apostu nuk e ndoqën Krishtin kur ai u kryzua, por në basi unë gjallë, ata e ndoqën Krishtin në gjurmët e rrugës të mundimeve të Krishtit, sepse Zoti tha kush do të vinë pas meje të moj veten, marr kryqin e të më ndjek pas. Dhe ne dimë që dhe apostujt përfunduan me vuajtje martirike, edhe disa dhe me kryqëzim. Por sipas traditës së kishës ose mbas mëngjesorës, pra mbas loksologjisë ose në fund të meshës, për efekt që mund të jenë të gjithë besimtarët, atë fillon dhe procesioni i lartësimit dhe i nderimit të kryqit. Kryqi, i cili deri në atë kohë qëndron sipër në altar, merret nga prifti i cili është vendosur kryqin në një tabaka dhe aty është i zbukuruar me borzilok ose me lule, dhe prifti e merë vendosë si për kokës e ti dhe nga dera e veriut ta i del në i procesion dhe kthehet shko nga Perëndimi për të hyrë në dritlindjes dhe qëndron në vëndin ku dhjaku thot urtësi drejt. Pra ashtu si shthemi urtësi drejt para se të dëgjojmë ungjillin, përsëri themi urtësi drejt para se të nderojmë kryqin e Krishtit. Sepse apostull Pavli thotë kryqi është marrëzi për grekët dhe është blasfemi për judenjt, kurse për ne thotë është urtësia e Perëndisë. Prandaj ne qëndrojmë përpara kryqit që është urtësia dhe dituria dhe fuqia e Perëndisë. Dhe qëndrojmë që neve ta nderojmë kryqin, t'i falemi kryqit edhe të bekohemi nga kryqi. Në këtë moment prifti fillon uljen e tij graduale nga lart poshtë dhe gjithë populli i gjunjëzuar thot mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, dhe kështu përsëritet në katër ante horizontit. Thuan zakonisht 100 herë mëshiro Zot, dhe prithi ulje pothuajse poshtë duke mbajtur kryqin e Krishtit për të treguar se kryqi i Krishtit ulet poshtë në të gjithë ato dobësit tona, në të gjithë ekstremet e mjerimit ton njerëzor. Dhe pasaj prifti ngrihet duke na kujtuar fjalët që tha Zoti: nëse unë jam ngritur nga toka, do të rreq shumë njerëz tek vetja ime. Dhe si thash, kjo përsëritet 4 herë, pra në 4 ante horizontit, dhe mbasi mbaron e gjithë kjo shërbes, atëre kryqi vendoset në qendër të kishës dhe të gjithë besimtarët thiren për t'u falur kryqit, për t'a nderuar kryqin me përkulje dhe me puthje. Dhe kjo është një ditë e veçantë dhe troparet në këtë ditë janë: o Zot, shpëtoje popullin tënd dhe bekoje trashëgimin tënd, dhuroj shpestarve fitore mbi barbarët dhe rrojë shtetin tënd me anën e kryqit tënd. Por shikojmë që kisha nuk qëndron vetëm te kryqëzimi, por thot: kryqit tënd po i falemi o Zot, dhe ngjalljen tënde himnojmë dhe lavdërojmë. Sepse kisha nuk është interesuar ta ndaj kryqin nga varrimi dhe kryqëzimin dhe varrimin nga ngjallja. Pra, kryqi na çon në ngjallje. Kështu që ne nuk e shohim kryqin vetëm si fundin e trisht të Krishtit, por duke parë kryqin e Krishtit, neve shkojmë tek ngjallja e Krishtit. Dhe për ta treguar se
ne besimtarët nuk mund të shkojmë në ngjallje në lavdinë e përjetshme pa kaluar nga rruga e kryqit. Po ashtu është një tropar që thuhet dritën e fytyrës tënde o Zot shpërndaje përmbi ne. Pra nga kryqi na vjen drita, urtësia, dituria dhe fuqia e Perëndisë. Dhe po ashtu kemi dhe një tropar kushtuar të tërëshenjtë të vigjeshës Zonjë Shëmari, ku ajo cilësohet si parajsa misterioze në të cilën u lind dhe u rrit Krishti, i cili Krishti mbolli në mbi tokë pemën e të dhënëse të kryqit. Pra, vetë Krishti simbolizohet edhe me pemën e të dhënëse. Dhe pema e të dhënëse është vetë kryqi i Krishtit. Ne dimë se Adami dhe Eva e humbën parajsën sepse ëngën frutin e një druri, pra frutin e drurit të mirës dhe të keqit. Po ashtu Krishti u kryqëzua në një drur për shlyer mëkatin e Adamit dhe Evës dhe e kthevi kryqin në pemën e jetës. Atë që nuk mund ta merrte Adami dhe Eva, pra frutat nga pema e jetës sepse ranë mëkat, na i dha vetë Krishti, pra këto frutat e jetës që vinë nga kryqëzimi i tij në kryq. Dhe kush janë frutat e jetës? Patjetër që frutat e jetës janë misteret e kishës dhe misteri i mistereve është vetë trupi dhe gjaku i Krishtit, i cili trupi që u gozhdua dhe gjaku që u derd kur ai ishte në kryq. Të dashur më Krishtin, neve në ditën e lartësimit të kryqit jemi thirrur për të nderuar kryqin e Krishtit. Jo thjesht një si një simbol si një dhe si simboli një armë vdekjeprurse që ishte në kohën e romakëve, por ai është simboli i shpëtimit dhe prandaj neve e nderojmë kryqin, i falemi kryqit, e mbajmë kryqin, e bëjmë kryqin. Dhe kryqi ka tre degzime, pra një degzim lartë dhe dy degzime anësh dhe është degzimi edhe poshtë. Por këto tre degzime simbolizojnë në tre lloj tundimesh, mundimesh, vuajtjesh që i vijnë të krishterë dhe ai duhet t'i mbaj ato. Degzimi që vjen nga lartë është na tregon atë bindje që duhet kemi ndaj vullnetit Perëndis, që mund të jetë një bindje deri në vdekje. Vetë Zoti Jezu Krisht tha, unë nuk erdha të bëj vullnetin tim, por atë të Atit. Dhe apostull Pavli thotë dhe u treguai bindur deri në vdekje kryqi. Kjo është e thira që kemi ne si krishterë ortodoks. Ku mbajmë ne kryqin, ne duhet bëjmë jetën kryq dhe duhet i bindemi vullnetit Perëndis edhe nëse na çon drejt kryqëzimit ton, pra drejt një vdekje martirike. Ashtu si nderojmë edhe martir në kishën ton ortodokse. Krau nga e majta na tregon të gjitha pasionet, tundimet, ngacmimet, vuajtjet që na vinë nga njerëz të ligj ose nga që i përdor djalli ose nga vetë djalli dhe demonët, të cilët janë armiq të padukshëm. Kurse nga e djatha janë të gjitha ato ngacmimet, tundimet, pasionet, dobësitë që na vinë nga vetja jonë. Pra, neve çdo ditë duhet i përballojmë këto, pra, të bëjmë vullnetin e Perëndis, të mbrojmë nga sulmet e armikut dhe çerbëtorëve të tij, por edhe nga vetja jonë dhe duhet ta ngrem të kryq duke ecur në rrugën që ka përgatitur Zoti për shpëtimin tonë. Dhe nuk ka rrugë për të shkuar në mbretërinë e Zotit pa kaluar nga rruga e kryqit. Secili prej nesh do ka Golgofan e vet, ka rrugën e vet të mundimit. Si tha dhe Zoti, esni nga rruga e përpjet, edhe është e vështirë dhe ngushtë, shumë do dëshirojnë, pak do të arrin. Kjo është rruga e kryqit. Prandaj të dashur më Krishtin, në këtë ditë ne jemi thirrur që të meditojmë në lidhje jo vetëm me kryqin e Krishtit, por dhe me kryqin që Zoti ka lejuar që ne të mbajmë. Dhe le themi dhe diçka tjetër që është shumë e rëndësishme. Mentaliteti i botës është shpëto veten. Por shikojmë që Zoti Jezu Krisht nuk e shpëtoi veten. Madje kur apostull Petro i tha Zotit Jezu Krisht që larg qoftë që ti shkosh në Jeruzalem të kryqëzohet, Zoti i tha Petrus, largo prej me Satana, sepse nuk e në mendje punët e Perëndis, po punët e djallit. Pra, Krishti nuk e shmang rrugës së kryqit. Madje edhe në Golgotha, kur ai bëri atë lutjen e agonisë, duke thënë Ati im, nëse është e mundur largoje këtë kupë i dërimit nga mua, por ai tha, jo si duam, por si don ti. Dhe ju bind vullnetit të Atit, të pinte kupën e dërimit që i lejoi Ati Perëndi. Dhe prandaj neve shpeshherë çuditemi
dhe themi nuk do kishte një rrugë tjetër që Perëndia ta shpëtonte njeriu veçse me anë të kryqëzimit të birit të tij dhe biri i tij të shkonte në kryq në një mënyrë jo vetëm të mundinshme, po dhe poshtëruese, sepse në kryq kryqëzoheshin sklevrit, rebel edhe hajdutët dhe kriminalët. Dhe Krishti jo më kotë kryqëzoa me dy hajdutë dhe kriminal, por treguar se ai është një njeri i rëndomt i shoqërisë, është një kriminal, është një njeri i pavlerë. Pra për ta fyer Krishtin, por Krishti e pranoi këtë në porosinë e tij të skajshme. Por për ta shpjeguar më mirë pse Krishti u kryqëzoa dhe pse ishte domosdoshme mënyra që ai të vdiste si njeri me anë të kryqit, këtë na i thot Shën Athanasi i Madh në librin Mishërimi i Fjalës. Ai thot: "Ai që vuajti në trup nuk ishte vetëm një njeri, por dhe biri Perëndis dhe shpëtimtari të gjithave. Dielli mbuloi fytyrën, pra u erë, toka u trondit, malet u çanë dhe njerëzve ju hyri frika." Këto gjëra treguan se Krishti në kryq ishte Perëndi, se tërë krijesa ishte skllave e tij dhe me anë të frikës po dëshmonte praninë e zotërisë të tij. Kështu Perëndia fjalë ju zbulua njerëzve me anë të veprave të tij. Ai erdhi për të mbajtur mbi vete mallkimin ton. Ndaj si mund të bëjmë mallkim përveç se duke pranuar vdekjen e mallkuar? Dhe kjo vdekje ishte kryqi sepse shkruar i mallkuar është kushdo që varet në drup. Vdekja e Zotit është shpengim që paguhet për gjithë ata me anë të cilët muri i ndarjes shëmbet dhe paganët thirrën. Si të nathëriste, ai nëse nuk kryqëzoi, kur dim që është pikërisht kryqi vendi ku njerëzit vdesin me krah shtrirë gjerë e gjatë. Vazdon Shën Athanasi na thotë: "Edhe një herë shohim se sa e denjë është vdekja e tij dhe krahët e tij të shtrirë. Me njërin ai afronte pranë vetes popullin e tij të lashtë Izraelin, kurse me tjetrin tër paganët, duke bashkuar të dyja palët pranë vetes së tij. Kështu ai paratha formën e vdekjes së tij shpenguese. Kur unë të jem ngritur larg nga toka, do të rrej të tër tek unë." Pra, këto fjalë të Shën Athanasit Madh na tregojnë pse Krishti gjeti këtë mënyrë që ai të vdiste për të shlyer mëkatet e njerëzve. Pra, ishte një mënyrë domethënëse dhe tregonte shumë gjëra pse ai gjeti këtë mënyrë. Dhe mbi të gjitha është ajo që thotë apostulli Pavli, ai u kryqëzua në atë mënyrë sepse mori mbi veten mëkatet dhe mallkimin ton. Ashtu siç thuhet, i mallkuar është kushdo që varet në dru. Por vazhdon Shën Athanasi dhe sqaron dhe diçka tjetër shumë me interes. Ai i thotë është sfera e djallit, armiku të racës sonit, i cili pasi ka rënë nga qielli së bashku me shpirtrat e tjerë të ligj që janë po aq bashkëfajtor për mosbindjen e tyre, përpiqet t'i mbajnë në shpirtra larg së vërtetës dhe të pengojnë përparimin e tyre që të kërkojnë dhe të ndjekin Perëndin. Apostulli thotë i referohet kur thotë sipas prisit të pushtetit të erës, sipas frymës që vepron tani në bijtë e mosbindjes. Por Zoti erdhi për të mundur djallin, për të pastruar arin, për të hapur rrugën tonë drejt qiellit, siç thotë apostulli, me anë të velit, domethënë të mishit të tij. Kjo duhet të bëjë nëpërmjet vdekjes, ndaj në çfarë tjetër mund të bëjë përveç me vdekjes në ajër, domethënë në kryq? Pra, të dashur më Krishti, shikoni se sa me urtësi ka vepruar Perëndia duke zgjedhur kryqëzimin e birit të tij, pra si njeri. Dhe vetë Zoti Jezu Krisht, që është urtësia, dituria e Perëndis, gjeti këtë formë, pra kryqëzimi, për të jo vetëm për shlyer mëkatet tona, por për të pastruar ajrin që sundohet nga demoni dhe mbi gjitha për të hapur rrugën për të vajtur në qiell. Prandaj për neve kryqi ka një domethënie shumë të madhe. Kryqi për neve është një simbol që neve jemi të thirrur të gjithë ta mbajmë, sepse vetë Zoti tha, ai që beson tek mua të moj veten, të marr kryqin e të më ndjek pas. Dhe dikush që pagëzohet në kishën tonë ortodokse, mbasi kryer misterin e pagëzimit dhe mirosis, atëherë prifti merr kryqin, e bekon mbi ungjill, edhe ja vën në qafë, ai ose nunaj, dhe i thot po këto fjalë. Dhe Zoti tha, kush do të vim pas meje të moj vetë të marr kryqin e tij e të më ndjek. Prandaj që nga ai moment, kryqi nuk duhet të hequr nga qafa, në çdo rrethan që të jemi, kryqi duhet mbajtur deri në ditën e vdekjes. Nuk ka rëndësi të dashur më Krishtin se çfarë kryqi mbajmë, mund të jetë kryqi i argjend, mund të jetë kryqi i art, mund të jetë kryqi i drujt, nuk ka rëndësi, sepse disa njerëz thonë nuk e kam kryqin e bukur, nuk e kam kryqin e art ose të argjend. E sa të blej një kryq të tillë, pastaj do ta mbaj. Jo. Krishti u kryqëzuan një kryq për druri. Pra, besën do ta kemi të florin, po kryqin le ta kemi prej drurit dhe çështja është ne nuk mbajmë një stoli, ne mbajmë një simbol, ne mbajmë një armë kundër demonëve, ne mbajmë një mjet shpëtimi.
Dhe neve të krishterët jemi thirrur të bëjmë shenjën e kryqit gjithmonë. E bëjmë atë kur ngrihemi nga gjumi dhe kur bjem të flem, kur dalim nga shtëpia, kur kalojmë para kishave, kur fillojmë të dhe mbarojmë një aktivitet ton, para ngrënjes dhe mbas ngrënjes së ushqimit. Kur jemi në vështirësi, kur jemi të idhëruar, kur jemi të friksuar, kur jemi të gëzuar, kohë dhe pa kohë, do me thënë, sajë që ne duham e bëjmë shenjën e kryqit. Dita dhe nata besimtarët fillon dhe mbaron me shenjën e kryqit. Dhe shumë e rëndësishme mënyra se si bëhet shenja e kryqit. Në traditën tonë krishterë ortodokse, bërja e kryqit është me dorën e djathtë, me bashkimin e tre gishtave në një dhe uljen e dy gishtave tjerë, dhe këto ka një simbol, të tre gjëra simbolizojnë Perëndin Triadik, Atin, Birin e Shpirtin Shenjtë, që nuk janë tre perëndi, po janë një perëndi të bashkuar në një, dhe dy gishtat janë në dy natyrat e Krishtit, hyjnore dhe njerëzore. Dhe gjithmonë bëjmë shenjën e kryqit në këtë mënyrë, në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit, të Shenjtë, pa, nga e djatha në të majtë. Por, le t'i referohemi dhe shën Kozmaj të Kolkonda, si një shenjë shumë popullor, sidomos në Shqipëri, i cili në predikimet e ti ju thoshte të krishterve këto fjalë. Dëgjoni o të krishterët e mi, si duhet bërë kryqi dhe ç'kuptim ka ai. Unë gjithi shenjë nga thotë se shën Trinia, Perëndia lavdërohet më tepër nga angjët në qellë. Çfarë duhet të bësh edhe ti? Bashko tre grishtinit e tu të dorës të djatë dhe në pamundësi për të ngjitur në qiell që të falesh, vër dorën tënde te koka jote, thot, sepse koka është e rrumbullakët dhe paraqet qiellin dhe thuaj me gojë. Ashtu si të lavdërojnë angjit o shëntrini në qiell, ashtu dhe o shërbëtori pa denjë lavdërojmë dhe i falem shëntrinis. Dhe ashtu si këto grishtrin janë tre, të veçanta, janë edhe bashk, ashtu dhe shëntrinia, Perëndia është tre, persona një perëndi i vetë. Ule dorën tënde, thot, nga koka në bark dhe thua. Të falem dhe të adhuroj Zoti im, që pranove dhe u trupëzove në barkun e Ylinces për mëkatet tona. E vë pastaj në supin e djathtë dhe pastaj duke thënë. Dhe të më vësh në të djathtën tënde me të drejtët dhe pastaj kur e qonë në supin e majtë, thot, të lutem, Zoti im, mos më vër në të majtë me mëkatarët, pastaj duke u përkullur poshtë, duke pra bërë një metani, thua, të lavdëroj Perëndia im, të falem dhe të adhuroj sepse ashtu si ti u vure në varr, ashtu do të vijem dhe unë. Dhe kur të ngrihesh thot drejt, tregon gjalljen dhe thua, të lavdëroj Zoti im, të falem dhe të adhurojm që unë gjallë së vdekurs për të na falur jetën e përjetshme. Ky është kuptimi i shenjës së kryqit. Pra shikoni se sa thjesht, por dhe me sa kuptim Shën Kozmaj na i ka dhënë kuptimin e bërjes së shenjës së kryqit. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet jemi shumë rigoroz në mënyrën se si bëjmë shenjën e kryqit, sepse ndonjëherë ndodh që ka disa besimtar që janë të pavetdijshëm kur bëjnë shenjën e kryqit, pra bëjnë një shenjë pa kuptim dhe ndonjëherë ata nuk bëjnë fare shenjën e kryqit, po bëjnë një formë tjetër gjeometrike në formën e X-it ose diçka tjetër, ose e rrotullojnë dorën sikur i bien kitares dhe shënjon gojarti, thotë me këta të krishtertallet djalli. Prandaj mosbëja korrekte shenjës së kryqit është në kufit e blasfemis, dhe në vend që ti të bekohesh nga kryqit, ti dënohesh sepse e fyen shenjën e kryqit duke mos e bërë atë në mënyrë korrekte. Nuk ka rëndësi të dashur më Krishtin që të bëjmë shpeshherë shenjën e kryqit. Duhet ta bëjmë pak edhe sakt. Pra, duhet bëjmë një kryq, po ta bëjmë tamam. Dhe shumë e rëndësishme që ti ta gozhdosh gjithë trupin tënd kur bën shenjën e kryqit, ta ndjesh në trupin tënd dhe ta bësh në mënyrë të saktë. Kuptohet, nuk mund ta bësh as në mënyrë të nxituar, po as në mënyrë hiperbolike, në mënyrë të dukshme që të rreqësh vëmendjen e tjerë. Çdo gjë duhet ta bëjmë me përkohë. Dhe ne duhet dim se shenja e kryqit ka qenë dhe do të jetë deri në fund mbrojtja e ne të krishterëve. Dhe gjithmonë, sa që ne bëjmë shenjën e kryqit, patjetër që kryqi Z, kryqin na ndihmon. Por është shumë, por disa thonë, për shembull, unë e bëj kryqin, por nuk shoh në ndryshim. E keqja nuk më largohet, vështirësia po ashtu më mundon. Por duhet të dim të dashur më Krishtin se ne nuk bëjmë thjesht një simbol, por duke bërë shenjën e kryqit, ky simbol i Krishtit ka fuqi kur ai bëhet me besim dhe ai kur bëhet me një jetë të shenjtëruar. Dhe shikoni se ishin tre kryqe që gjeti shën Elena,
Por ju të treja ta bën mrekulli, pavarësisht se tre simbole njësoj, vetëm kryqi i Krishtit, i cili ishte shenjtëruar nga mundimet e Krishtit, nga gjaku i Krishtit, vetëm ai bënte mrekulli. Prandaj, vetëm ai kryq i cili është shenjtëruar nga besimi, nga një jetë e shenjtë, vetëm ai kryq bën mrekulli, kurse ne mund të mbajmë kryqe, dhe mund të bëjmë shenjë kryqi, por nëse nuk kemi besim dhe nuk kemi një jetë si pas porosive të Perëndis, pra një të shenjtëruar, kryqi ju nuk zë. Kështu dhe sa që bëjmë dhe kryqin e Krisht në këtë mënyrë formale dhe pa besim, tallen demonët dhe ata nuk largohen. Shikoni çfarë thotë Shën Kozmaj, të keni dorë të pastër nga mëkatet dhe të papërlyer, atëre kur bëjmë kryqin djalli shkron bohët dhe ikën, por po të jeni të molepsur me mëkate, kryqi juaj nuk zë. Por, kush janë disa arsye që nuk na zë kryqi? Arsyeja është, ndoshta, e tham dhe përsërisim, mund të jemi bespak, pra jemi të vakët në besim, nuk besojmë në formë në simbolin e kryqit të Krishtit, në shenjën e kryqit, dhe bëjmë atë thjesht në mënyrë formale dhe jo me besim. Ndoshta, nuk kemi porosi, jemi egoist, jemi krenar, dhe në qovë se Zoti duke veproj, duke bërë në shenjën e kryqit, atëre merita do t'ja quajmë vetës dhe jo kryqit dhe jo hirit të Perëndis. Por, është ajo që thash, ndoshta ne nuk e bëjmë sakt shenjën e kryqit, pra e bëjmë në mënyrë të nxituar duke ofenduar vetë shenjën e kryqit. Prandaj, ka disa krishterë të tjerë të cilët evitojnë fare mbajtjen dhe bërjen e shenjës së kryqit. Nuk mund të jetë i krishterë ortodoks, ai i cili nuk ka në qafë kryqin e Krishtit. Pavarësisht se kjo dikujt mund t'i duket paradoks, sepse thotë unë jam i krishterë, jam i pagëzuar, jam i mirosur, jam njëri që vim në kishë. Dakord, këto pa tjetër që duhem, po në qofë se ti ke equr nga qafa jote shenjën e kryqit të Krishtit dhe nuk e mban atë, se nuk e do, ose të vjen zor nga të tjerët, atëre ti e ke mohuar Krishtin. Është si një grua e cila ka marrë unazën e dhëndrit të vetë, ose të burit të vetë, dhe kjo grua e eq unazën, sepse ka turp t'ja shojnë shoqet, ose nuk do duket se është gruaja e martuar me një burë. Pa tjetër që kjo grua quhet tradhtare, ka bërë tradhti bashkëtorë. Kështu është dhe kur eqim ne kryqin e Krishtit. Ne jemi, kemi tradhtuar Krishtin, kemi equr shenjën e Krishtit. Pra ne nuk do ta mbajmë, nuk them, ne themi që nuk i takojmë atij. Prandaj të dashur më Krishtin, eqja e shenjës së Krishtit është shenja e parë e tradhtisë. Dhe mos e pranoni tundimin që thot djalli, që thot në forma të ndryshme. Ai nuk është budalla që thot un jam djalli tani dhe po them iqe kryqin. Patjetër që djalli përdor forma të ndryshme. Thot iqe kryqin sëse ke të bukur, kur të marrësh një kryq tjetër më të bukur atëre e vendose, ose iqe kryqin tani kur shkosh në këtë takim me këta njerëz, po mbaje kur shkosh kur të vish, ose e të tjera forma të ndryshme, ose të jep alergji në lëkurë dhe thot iqe këtë, po gjej një tjetër dhe kështu pasaj sa të gjesh tjetër shtyje dhe kështu, mbeten njerëzit pa kryqin qafë. Do t'ju tregoj këtë histori që më ka ndodhur, ishte dikush, dhe ishte besimtar, madje ishte dhe klerik, dhe ai më tregoj këtë ngjarje, dhe është e vërtet. Tha, unë nuk e mbaja shumë shenjë në kryqit, dhe, sepse mendoja që nuk ishte e mjaftushme, por më ndodhi diçka, thot. Ishte një ditë thot që unë sëmura dhe pata shumë vështirësi, thot, u djersita, gjitha dhe kryqi shikoi sikur po mbezdiste. Në moment o qa kryqin, por u tmerrova, thot, sepse mu hapën sytë dhe pash rreth trupit tim një gjarpër dhe aq shumë u tmerrova sa më njëherë bërë shenjën e kryqit dhe e vura kryqin qafë dhe ky vizion i frikshëm u zhduk. Të dashur më Krishtin, këto nuk janë pralla, këto nuk janë sajesa, po këto janë gjëra të vërteta, sepse djalli shfrytëzon çdo moment që ne i japim dhe nuk ka moment më të përshtatshëm për djallin për të na sulmuar kur ne heqim kryqin nga qafa. Prandaj mos e hiqni kryqin nga qafa. Jo vetëm ju që jeni të rritur, por dhe fëmijëve mbani kryqin. Madje edhe në qofë se është i vogël, me një paramand mund t'ja vjeni kryqin brenda në rroba që ta ketë shenjë mbrojtje. Shumë fëmijë merren mësysh nga njerëzit me cmir sepse nuk kanë kryqin dhe është përgjegjësia e prindërve, të cilët nuk i vënë shenjën e kryqit të fëmijëve tyre që ti mbrojnë fëmijët dhe kur janë fëmijë gjiri dhe kur janë foshnjë. Dhe jo vetëm duhet ta mbajmë shenjën, po dhe duhet ta bëjmë shenjën e kryqit.
Fatkesish, ka dhe të krishterë që kanë turp ta bëjnë shenjën e krucit. Edhe kur kalojnë afër një kishe, ata nuk e bëjnë shenjën e krucit, sepse mendojnë se do t'i shohin të tjerët. Edhe kur ulen në tryezë me disa miqtë të afërm dhe kur fillojnë të ushqehen, nuk e bëjnë shenjën e krucit. Dhe kujtojnë se kështu ata janë të moderuar, pra e kanë mirë dhe me Zotin, e kanë mirë dhe me botën. Po Zoti tha nuk mund t'i shërbeni dy zotrive, një doni tjetrin, jeni hipokrit. Pra, o jemi me Krishtin, o jemi kundër Krishtit. Dhe patjetër që Zoti për këta të krishterë që boll kanë turp të bëjnë shenjën e kryqit, ai ju thot, ai që më mohon mua përpara njerëzve dhe unë do ta mohoj përpara Atit dhe angjëve të shenjtëruar, dhe thot, si do të besoni juve që kërkoni lavdin e njerëzve më tepër se lavdin e Perëndis. Prandaj, të dashur më Krishtin, apostull Pavli na thot në të krishterëve, mos u bëni në një formë me këtë jetë, dhe vetë Zoti Krisht përsëri na nxit, kushdo që të më pohoj për para njerëzve, edhe unë do të pohoj për para Atit tim që në qiell. Prandaj, ne duhet të pohojmë besimin, dhe një nga shenjat e para të pohojmë besimit është mbajtja e kryqit dhe bërja e shenjës së kryqit. Prandaj, kryqi është një gjë e madhe që ne ka dhënë vetë Zoti Jezu Krisht, një mjet shpëtimi për neve, dhe shikoni se si shenjtor shprehen për kryqin. Shikoni çfarë thotë Shën Sofroni i Jeruzalemit. Kryqi i thotë është shenjë shpëtimtare, shenjë jetëdhënëse, shenjë shenjtëruese, armë fitimtare. Shën Grigori i Nisës thotë mbrojtje nga të qiat, dhe Shën Joan Gojarti thotë kapitali gjitha të mirave për ne të krishterët. Prandaj, dashur më Krishtin, le të shkojmë në kishat e Perëndis në këtë të kremtet madhe të 14 shtatorit dhe le të nderojmë kryqin e Krishtit me dy ndjenja që janë bashkulltare, me pendes për shkak të mëkateve tona që u kryzua Krishti, por dhe me falenderim, ku në kryq u tregua në mënyrë reale dhe të papërsërishme dashuria e Perëndis për shpëtimin tonë, ashtu siç na thotë tek Ungjilli i Ioanit, aq shumë e dashi Zoti botën sa dha birin e vet, që kushdo që të besojë tek ai, pra tek Krishti i kryqëzuar dhe ngjallur, ai do të shpëtojë. Dhe pra le ta nderojmë kryqin, t'i falemi, të marrim fuqi nga kryqi dhe ta mbajmë dhe ta bëjmë sa më shpesh kryqin me nderim. Dhe kështu ne do shenjtërojmë çdo aspekt jetës sonë dhe do mbrohemi nga sulmet e armikut dhe do jetë kryqi ai që do të na çojë në mbretërinë e Zotit. Dua ta përfundoj me një histori që tregohet se si dikush pa një vegim, pa të krishterë të cilët shkonin në rrugën e ngushtë të përpjet drejt qiellit dhe secili prej tyre mbante nga një kryq, ashtu si dhe Zoti tha, kush do të vinë pas meje marr kryqin e vet. Por shikonin se kishte disa të krishterë të cilë lodheshin nga mbajtja e kryqit të tyre dhe donin ta lehtësonin kryqin, dhe disa e sharonin kryqin dhe bënin më të vogël. Dhe kështu vazhdonin rrugën më me lehtësi. Por në momentin e fundit ata duhet kalonin një humner për të shkuar tek Zoti. Dhe ata që kishin kryqin që kishin qenë fillim pa prerë, të pasvogluar, e vendosën kryqin si një urë dhe kaluan dhe shkuan tek Zoti. Kurse ata që kishin prerë kryqin, e kishin zvogluar kryqin, nuk mundeshin dot sepse kryqi që i vogël dhe nuk mund kalonte në anën tjetër. Dhe ata mbetën pa shkuar tek Zoti. Prandaj të dashur më Krishti, çdo njeri prej nesh ka një kryq që ja ka dhënë Zoti. Dhe ky kryq është kryqi ne e mbajmë, ne mund ta mbajmë, jo vetëm me fuqinë e Krishtit. Dhe nuk duhet që këtë kryq ta shmangim, por duhet ta ngrejmë çdo ditë, sepse ky kryq do të jetë ura lidhëse ndërmjet nesh dhe Perëndis. Amin. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.